nëse realizohet projekti i një qeverie socialiste, mbas 7 vjetësh, ajo bashki nga 20.000 votus, apo nga 10.000 votus, do ketë 300.000, do ketë 500.000, pse? Se do populohet zona. Atëhere, këta minoritarë, që sot janë 5.000, dhe në 10.000 votus marrin vlerë majorance, në 300.000 banor, do jenë minorancë dhe do jenë drejt asimilimit. Dhe ky është shqetësimi grek që kanë të gjithë këta. Dhe këtu krijohet përplasja politike. Më saktë, sepse Himara është bastioni fundit i veriut të epirit që këta kanë pasur ëndër. Dhe në qovë se nuk e fiton këtë radhë Fredi Beleri, njëherë për gjithmonë... E humbet Greqia. E humbet mundësin për helenizimin e asaj pjesë e para dhe e dyta mundësit që korporata greke, ruse, lindore, etjere, si që janë në Maldzi apo në Turqi, do e kënë të pa mundur. Dhe gjo, rastësish me ndoni që ditën që ishte protesta, dista që ishte protesta e opozitës dhe kryetarve të bashkive në Himar për lirimin e Belerit, në të njëjtën ditë mbritën dy persona në Rivierën Shqiptare. Mbriti Meloni, në të njëjtën ditë dhe orë, mbriti edhe ish kryeministri britanik Tony Blair me helikopter në Himar. Pra, ishte të lidhura bashkë këto tani? Wow! Pse kanë politikë rastësisë tërë ky komplot kreshnik? Një herë në 100 vjet vjen një kryeministër italian dhe vjen në ditën dhe orën që vinë grekët bëjnë protestë. E bën kastil. Si mund tjetë rastësi kjo gjë, domethënë? Mja një moment. Tani, a e ka koordinuar Rama e ka koordinuar, a? Në ditën ditë dhe orë. Po ju them që sa e fort është përplasja për Himarën. Fredi Beleri pastaj është njeriu që përdoret nga dje palët për këtë histori. Njëri thotë është hajdut, e kapa me hero, tjetri thotë është hero, dhe në fakt së është as hero, as hajdut, po është tani preteksti që kryojnë përplasjen të dyja vënde. Greqi Shqipëri, pa të dyja vënde. As hajdut është, as hero nuk është, është njëri kotë aty që është sebeb konflikti. E kanë zgjedhur qytetarët e